Lezër dhe motra, edhe pse ftoft, me gjatë, do t'i flasim disa minuta, do t'i hargjojmë disa minuta për t'i thonë 2-3 fjalë rreth pasojave, kisha me thonë, që i ka plagështia temë për të cilën jemi duke folë tash disa hytbe. Plagështia në rrugën e thirrjes, edhe gjurmët e saj, të cilat ne në gjumat e kalune kemi folë paka shumë rreth shkaqeve që e shkaktojnë pra plagështin në bartje në fjallës e Allahu Gjeleshanu, e të cilat i kemi numru një 13 shkaqe, por të cilat kemi thonë se nuk janë të vetmet, por me gjitha të mbrenda tyre mund të hynë edhe të tjera. Por nëse këto kien parasysh bir një lah, kam shprejë se ndoshta nuk në dna gëdet, do thotë kjo plagështi, e cila në esenë që dhe pas ka pasoja shumë të randa edhe të rrezikshme, kisha me thonë, qoftë në aspektin e veprimtarit apo thirësit, po qoftë edhe në aspektin e veprimtarisë islame apo thirjes islame. Kur o fjala për çështjen e pasojave që i ka plagështia në aspektin e thirësit, pa dyshim se e para e tyre është ajo se spaku, kur o fjala për njeriun e këtil që ka ronë në këtë gjendje, e cila nëse i zgjatë vërtet është shkatruse, është se i tili spaku do tjetë prej atyre që vërtet ka mundësi me dalë para Allahu Gjeleshanuhu me bagaj, kisha me thonë, apo me konto vërtet shumë të zbeht, kisha me thonë, të ibadeteve e të adhurimeve e të nënshtrimeve ndaj Allahu Gjeleshanuhu, sepse pa dyshim që plagështia është ajo që pra e ndalë njerëjun, e largon pra nga ibadetën, nga adhurimet, nga ajo që i kemi cekë dhëtë edhe në sa e sa prej do të shkaqeve që i kemi marë në hytbet e kaluara. Nuk ka dyshim se, inshallah dhe se bo zoti që eventualisht diken edhe me e nxanë vdekja me një fjallë duke qenë në kësi situatë, në kësi gjendje. Por inshallah tjetë kjo, një loj plagështie e cila po pa dyshim se e godet çdo njeri, por inshallah është me një fjalë e shkurt edhe kalon, sikur se reja që edhe pejgamberi alajhissalam ka thonë se edhe çdo zemër e njerit e ka një re, e cila kalon, po, e ka një re me një fjalë, nga njerë ka ndonjë turbullir, ka ndonjë, do thot, vranësir, edhe njeri ju e ka një vranësir, caktune, por nëse është si reja e cila vjen e mshef pak djelin, por kalon e dim shumë shpejt dhe prap delja dhe shëndri djeli, nëse kemi re të til në jetin ton, në davetin ton, në thirjen ton, në angazhimin ton, me gjithate është përputhje me atë që edhe pejgamberi sëmë ka njoftu. Por nëse kjo vazhdon me qenë vranësir e gjatë, atër këtu është edhe problemi. Kjo e shkaktan doshta edhe Zotin mos e bohtë edhe që njerën me e zanë vdekja duke qenë në kësi gjendje edhe situate. Për atë, jo rasisht edhe pejgamberi alajhissalam, vërtet sot dhe do të mirëmi pak me disa vetëm dua ma shumë, i ka bërë disa doa dhe lutje me cilat në kam sua dhe ne që me i pas për diqëmëri ma djetonën, që me mbrojt pra prej këtyre dhe hëtë gjërave të cilat vërtet janë shkatruse pra për sidomos kura fjala për thirësit. Thot pejgamberi alislam, Allahume inni audhu bike min el hemmi wal hazen, wa audhu bike min el azzi wal kesel, wa audhu bike min el gjubni wal buhd, wa audhu bike min galabet i dejni wa kahri rrijal. Thot o zotim, mbrohëm me ty me një fjallë nga aspekti i ngarkesës edhe i piklimit, va audhu bike min el azzi wal kesel, mbrohëm me ty nga pamundësia dhe nga përtacia, nga dohat dembelloku, va audhu bike min el gjubni wal buhd, me ty mbrohëm o zëtë nga aspekti i frikës, tutës e sen gjera këtu cilat për fatë të kështë i përjeton shumë kush, po edhe nga kooperacia, va audhu bike min galabet i dejni wa kahri rrijal, me ty o zëtë mbrohëm edhe nga borgjin gulfac, borgjin të prunë me një fjallë, që një dim se nga njëherë dhe disa po bindete, po edhe nga zulumi dhëhët i njerëzve. Kretë këtu edhe datën gjeshme të këtila, nuk ka dushim se kanë bënë me ate që ka të bënë edhe pra edhe me plagështin, që Allah që pejgamberi sonë pra vazhdimisht e kalut, Allah në gjithë shumë me erujt, pos këtyne tjera që u cekën në këtë hadith,
edhe me erujt nga aspekti i plokshtis, i përtacis, këto të cilat, vërtet, jënë ato të cilat e qesin njerën nga sistemi, isha me thonë. Në gjeshëm e këte, në hadithin tjetër, në lutjen tjetër, pejgamberi sa më thotë, Allahume gjallë khajra e umri e akhira, Allahume gjallë khawati me ameli e ridwanek, Allahume gjallë khajra e jami jo me elkak. Nuk ka dyshim se qështja e veprave tona tën e dim që shpërblehen edhe vlerësohen në bazë të fundit të tyre e jo të fillimit edhe të mesit. Gjithmonë ajo që vlerësohet e dim nëhot që vlerësimi vjen në fund, jo në fillim edhe në mes. Ka mundësi njerëz me qenë të dopt në fillim edhe në mes, po mandej me marë vetën edhe me hecë edhe me qenë inshallah sukseshëm edhe në poret e jetës në të ndryshme. Po dhe në aspektin e ibadetit e adhurim dhe Allahu xhaleshanu, ka mundësi tjetri me qenë ndoshta i mirë në fillim edhe në mes, por fundin mos me pas të marë. Pra atë, pejgamberi sa po thot, o Zot, ma bën me një fjalë fundin e ymrit tim, e jetës time, me një fjalë me qenë ai me qenë më i miri. Fundi i ymrit ton. Allahumma xhal khawati me ameli ridwanek. O Zot, më bën brat, thot se veprat e mija, fundi i veprave të mija, me qenë knaqësia jote. Më në fjallat të veprave qenë në përputhje me atë që ti i donë. Allahumma xhal khajra e jami jo me elkak. O Zot, më bën me një fjallë ditën që do të takohen me ty, ditën më të mirë me një fjallë, më të bekaqme, më të bereqeqme, më aktive. Atë ditë me një fjallë kur do të takohen me ty, me një fjallë fundi i jetës sonë. Por nga si hariqet e pejgamberit alislam, gjithashtu në njofton edhe thot, idha erad Allahu bi abdin khajren, ista'mele. Kur Allahu xhaleshanu ja don një robit miren, thot pejgamberit son, e angazhon atë. E angazhon. Dhe këtë Allah, s'po di shka me po, s'po kam pun, s'po as ibadet, as adorim, as pun, as angazhim, as dëmon qka, pse nuk jetu dit, pse mërë burë, dohet, qashtja e ibadetit, e adhurimit, e veprimtarisë, e dinamikës, e biznesit, e tijaretit, e studimit, e mësimit, e gjëra këtu, janë fushat të hapura, dohet, cilat, në esens, ai që është i vëmendshëm, bi idhnillah, nuk ka dyshim se gjithmonë, ka me qka më marë, për ai i cili vërtet, dhe Allah, s'po di ku me harxhukohen, pa dyshim se pun të keq i ka. Për atë, edhe pejgamberi alajhissalam po thot, kur Allahu xhaleshanuhu ja don një robi të mirë, thot, e angazhon atë, e bën me qenë i angazhuar, me qenë hat, me një fjalë aktiv, dinamik. E kanë pyet kejfe yastamiluhu ya rasulullah, si e angazhon, si e përdor pra Allahu xhaleshanuhu robin e vet. E kanë pyet ashabët, ka thon pejgamberi alajhissalam, yuwaffiqu li amalin salih thumma yaqbidu alayhi. Thot, e bën që ai me qenë prej atyre që do të bën vepra të mira edhe do t'ja merr shpirtin duke qenë në këtë gjendje. Duke qenë në gjendje të aktivitetit, pra, në gjendje të veprave të mira e të aktivizimit, e jo të përtacis e dembelis e kështu mera. Besoj se nuk kanë nevoj shumë për komente këto hadithe, këto gjëra që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njoftën. Gjajshëm e këte, thot pejgamberi alislam, innel abdele ja'melu amele ahli nari, wa innehu min ahli l'gjenne, wa ja'melu amele ahli l'gjenneti, wa innehu min ahli nari, wa innehu min a'malu bil khawatim, thot ndohës që robi, të vepron vetë të bën punë të banorëve të zjarrit, por ai është prej banorëve të xhenetit. Thot ndodhet edhe kundër, thot ndodhet që robi të bën punë në fjalë nga punë e thot xhenetlive, banorëve të xhenetit, por të jetë prej xhehenemlive. Thot çysh wa inma al-a'malu bil khatim, sepse veprat do të shpërblehen në fjalë do të vlerësohen sipas fundit. Ka mundësi, dhëtë, njëri i ka pas veprat e mira, edhe shka jënë duke, dhëtë, veprat mira, dhëtë, cilat duke si gjenetlive, por me kalimin e kohës, ka ndryshu edhe shka, ka ronë në veprat këshia, edhe ka bërë kofrin edhe ka meritu gjehenemin. Tjetëri ka qenë, do shta një kohë bukur gjatë, me harame, me gjëra, me vepra, vërtet, gjitha ke thonë, këj ka veprat e gjehenemlive, por çka është prej xhenetlive, sepse Allahu don që çka një ditë prej ditëve po ai të kthjellet. Edhe çka ti kthehet pra, pendohet edhe çka fillon ti bën veprat e mira edhe të jetë. Pra veprat shpërblehen, po thot pejgamberi alajhissalam, sipas fundit të tyre e jo sipas fillimit e as mesit të tyre. Gjashtë me këtë tjetër në hadith pejgamberi alajhissalam po thot, la ta'jabu li amali amilin hatta tanzuru bima yuhtamu lahu. Thot, mosu fascinoni fort, as mosu, më një fjallë, knashni shumë, me punën e veprimtarit caktun. Ha? Deri sa të shifni se si po i përmbyllet ati, se si po përfundon aj. Po e shumë një njeri që shumë, mashallah, aktive i gjallë, punë të mira, i badet, adhurim e sen. Por fundin, u pohën hadithin në paraktina, se që shka mundësi me ndodhë.
Po edhe njëjtën kohë është tjetër që ndoshta po, edhe për atë nuk është e urdhët na shumë më ugut. As me në çmunje është edhe me ju shkje bileta xhenetit e xhenemit e gjana të cilat për fat të keq e dim se nganjëherë po bimi edhe në to. Mos të ngutemi, do thotë, po edhe kur e shohim një vllah tonë, një motër tonë që është në gjendje jo të mirë, e shohim në haramën gjana, jo da të gjykojmë, më herë ta çojmë xhenemin tjerë asan. Po ju na është na më lut, më bë dua, më munut thotë që ndoni fjalë të mirë, më këshillu, më thirr. Por jo na me shkep gjen e dhe hëtë bileta e gjana sen. Nuk është kërë odi unë, po atë njëtën ko, edhe një që e shumë dhe hëtë në dhire sen e gjana, mos butëm edhe me njëherë me vlesu edhe me qunë qijel ato, me thonë se ku me di që ako ka e se, po qka, pri, letë presën, po atë pritni, po atë për jamë se qysh po përfundan. A çish po ndron jetë. Nëse vërtet e shohim dot se ka qenë për vepër mirë, sa inshallah na dëshmojmë para Zotit, edhe pse, a çështën e fshehtësive i din Allahu xhaleshanu. Për atë të e pas këtë këtë ta parasysh Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu, e dini kush ka qenë, çfarë sahabiu Abdullah ibn Mesudi, po ja se fundi i jetës tij normal e ka zonë duke qenë i smur, duke qenë i lartë, duke qenë në fjalë i plagsht, nuk po mund me bëu këtë atë adhurim e ibadete e dohat, namaze, sejdë që i ka bëu e bamirësi e zeqate dhanje sene cilat i ka pas gjatë jetës e tij dohat më herët. Por fundi i tij po i vjen duke qenë i smur, duke qenë i plagsht e i lodhur. Edhe po thot Abdullah ibn Mesudi. Edhe ka fillu me qajt, ka qajt ato ditë dhe hëtë të fundit të ti edhe po thot innema ebki li ennehu esabeni ala hali fetretin a, walem josibni ala hali istihad thot po qaj sepse po më godet me një fjallë, po më vjen vdekja duke qenu në gjendje të plokshtis për shka kemi folë që sahit dhe që e në të folë jëm i plokht me një fjallë si jëm në gjendje kur kisha po qef me në zanë vdekja unë duke qenë me një fjallë në kam duke qenë duke adhuru Allahun, duke punu, duke thirë njerëzit duke me një fjallë dërë bëmirësi të ndryshme e jo duke qenë hëtë paj që në këtë gjendje po thëtë po qajtë për këta sepse po në zanë vdekja duke qenë i plokht e jo kur duke qenë i gjallë edhe aktiv. Kjo kisha me thonë vërtet në presion të dhe të edhe mos me trajtu hybën vërtet po më vjen gjunah që thonë nësan. Me gjatë e di që edhe pak edhe disa si do mos të ata që kemi jashtë pak edhe në artim. Ky problem pra ka të bënë me aspektin e veprimtarve, ata të cilet i godet plokshtia edhe nëse eventualisht ajo me një fjalë ju zgjat atyre, pra gjitha këto janë rreziqe të cilat duhet me i pas parasysh pra ai që ka rënë në plokshti. Edhe sidomos Zoti mos e vë pra me nxënë vdekja duke qenë na larg dohet nga ibadeti, adhurimi e krye obligimeve, edhe pse në këtë rast Abdullah ibn Mesudi normal se këto çka kanë qenë domosdoshme i ka bëu, po është fjala për një gjallëni e dinamik më të madhe me të cilën ka qenë i mësuar dohet gjatë rjetës. Ndërsa damet këtë që me thonë edhe pasojat e plokshtis në aspektin e veprimtarisë islame, thirjes islame, pa dyshim po ashtu janë të mëdha shumë. E para e tyre është se pa dyshim që gjatësia, kjo çështje e plokshtis së veprimtarve edhe thirjes në islam, do tjetë ajo që do të shkakton pra gjatësin e rrugës të realizimit, të qëllimeve, të cilat, pa dyshim se thirja edhe thirësit islam, qëllim e kanë që me një fjallë e Allahu Gjeleshanu të nga njenë. Ma shkurt, qëllimin e kanë që njerëzit, ma shkurt atë dritë që Allahu Gjeleshanu në ka furnizu neve një masë, të njëjtën neve me një fjallë me ofru dhe tjerve. A terin e të cilin jetojnë të tjerët neve kemi dëshirë që në mesin e tyre me ndezë dritë në të cilin do të gjenë pra ata qashtjen e udhëzimit, aspektin e hidajetit edhe shpëtimit. Pra te, plokshtia pa dyshim se krejt këto i shtynë, e zgjatë rrugën, po në tjetën ku edhe koston kisha me thonë e ka dhe hëtë me aftë të lartë, po edhe që është ajo e cila në të njëjtën kohë edhe çështën e sakrificës edhe gjërave thotë i shton edhe i rrit ato sepse një numër i madh ndoshta vërtet janë të pavëmendshëm e disa që ndoshta kanë mundësi me kanë të pakt duke e pas parasysh nevojën e madhe që kërkon thotë kjo veprimtari duke e pas parasysh nevojën e madhe si në aspektin e resurseve njerëzore edhe materiale kështu me radhë pra ka me qenë ajo e cila ka me detyru për shak, ka me determinu dhe atë numër të caktuar të sakrificave, por të tjerë të shumë dështa që nuk do t'jenë aktiv, nuk do t'jenë dhe atë të angazhun, do të shkaktojnë për probleme për vetë ndryshmeve e për atë edhe jo rasisht, edhe Allahu Gjeleshanu porositë dhe thotë, inna ledhine amenu wa aminu salihat, inna lanu dhiju e zhremen ahsena amela. Vërtet, ata të cilët besuan, por edhe bën vepra të mira, inna la nudiu ajra man ahsana amala, ne nuk do t'u humbim, do thot me një fjalë mundin as nuk do t'u humbim shpërblimin çdo njeri që me një fjalë
bën jo vetëm se është i mirë, është i sinqert, është i devotshëm kuptimin bukfar, po pohat edhe çishka, është vepër mirë. Është ai i cili veprat e tij do të nuk i ndal, por nuk mjafton vetëm me zemër, nuk mjafton vetëm me besimin e shëndosh që e ka në gjoksin e tij që po padyshim se është hapi i parë, por a mjafton vetëm me këtë? Asni ajet kuranor gati thuja në Kur'an nuk e gjeni në të cilën Allahu xhëlalu na drejtohet neve vetëm o ju të cilët keni besu apo ju vetëm që besoni kështu. O ju të cilët keni besu dhe që keni bërë vepra të mira. Besimi domosdoshmërisht e shkakton veprën e mirë. Nuk mjafton me thon vetëm çështjen e besimit dhe mjafton. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Vërtet Allahu xhëlalu është me ata të cilët ja kanë dron atij, po dhe shka prapot edhe ata të cilët janë bamirës, vepër mirë. Jo vetëm që janë të mirë, po të cilët edhe shka bëjnë mirë, sepse mirësia, imani që na e bartin gjoksa tonë, nuk na lejon, nuk na len me një fjalë që ne vetëm me e bartë atë në gjoksa tonë edhe me shiqu dhe hatë keqen parasyve tonë, po do t'jemi ata të cilët do të mundohemi me ndru të keqen, edhe me urdhru për të mirë, edhe me iftu njerëzit në atë që Allahu xhëlalu ne ka mundësua dhe neve. Ne bëni halal, nështë pak edhe uzgjatëm, po edhe pak presion, nështë edhe jo shumë i radhitur, inshallah Allah na falë gjithë dhe në bënë për atyre që vërtet i kuptojnë fjalët edhe i pasojnë më të mirat e tyre.